Mirë, ne do jemi me një tjetër protagonist i cili ka qenë në ndeshje mbyllëse Apolonia, fituar nga Ballqiotët me rezultatin 1-0. Hësh Edison Ndreca, është ansori i majtë i ekipit të mbyllësit. Përshëndetje Edison, pak më në qendër kamerën që të kemi në final, natyrisht me lëvizë pak fare që të jemi perfekt, se ti nuk më shikon, unë të shikoj në të majtë tënde, të lutem. Ashtu, jemi super. Ndërkohë nga ana tjetër kemi Edmond Rucon, i cili do bëj dhe një analist të kësaj ndeshje. Sa e rëndësishme ishte kjo fitore e Byllisit për ball Apolonis, natyrisht në zonën frigorifer? Përshëndetje gjithës, si kalut. Natyrisht është një fitore e rëndësishme, sepse ishte një përballje me një kundërshtar direkt, dhe besoj që me këtë humbje që pse Apolonia është një hap për ekipin ton, dhe besoj që kemi heqë një kundërshtar direkt. Keni hequr 6 pikë, jeni të shpëtuar, apo ka ekzistojnë, janë ato, le të themi, ekziston frika? Frika normal që ekziston, asnjëherë nuk jemi të shpëtuar, derisa matematika ekziston në futboll, asnjëherë nuk ka mbaruar asnjë gjë. Tani kemi një ndeshje direkte të mërkurën në Korçë, shpresoj të dalim me një rezultat mirë. Natyrisht, Edison, ju do të luani në Korçë, një ndeshje shumë e rëndësishme. Si mendoni, del pa pikë Byllisi nga i takim? Byllisi ka një ekip shumë të mirë dhe natyrisht në të pozita nuk e meriton vendin ku ka. Besoj që do bëjmë maksimumin dhe besoj që... Më pëlqen që je i gatshëm të flasësh për Ora News. Jenë makinë, ku do shkosh? Për ku je nisur? Jena njësë për shtëpi, se marrum neshin edhe jena për shtëpi. Ok, super fare, ke hapur krahun, më pëlqen Rucho ky, le të themi... Është knajsi. Intervistat fast food, kote fundit, naturisht jashtë kolareve, zyreve, futbolistët janë më të relaksuar në një ambient tjetër, mundi? Normalisht, këto janë të mamë, ato feedbacku që mund të marrës nga një sportist, apo nga një trener, apo nga një tifoz, apo nga një analist, se sa kur ti e merë në studio, e kolaris, e bën një orë para. To janë të mamë të intervjistat që ti merë të mamë. E shikoj dhe në drecën më të relaxuar, është në makinë, ka busjeshtje, ka tre pikët në gjep, dhe është gati për të festuar sot. Ndreca është një nga to lojtarë të Superligës që ka 2-3 vjetë që po vërë vetëm të më thëmë në kamerat e shqiptarë, po të regonë vetën se kush është, në rolin ku aji është. Normalisht, jo vetëm rolin e ti, po aji dele dhe nga jashtë rolit, se në më dojnë që bënë edhe më tepër nga vetja. Ok, mundi, sepse jemi në limite, duham të ambyllim të japë, të marrë dhe një mendim tjetër. Rezikon Byllisi këtë vit, apo me këtë fitore gjerat ka ndryshuar shumë? Në që se do të ndaje Edison me përqindje? Normal, për desa matematika, do me thanë, në mbanë loj, qohë për me ra, qohë për mund gjithë masi i për, normal që rëzikon. Ne jena realista, do me thanë, për pozita që jena. Ok, ndo një ofertë ke pasur, ku do shkosh sezonin tjetër? Kam pas. I ule sytë, e kuptova, nuk e të regon, i ule sytë. Body language të regon që ke. Është shumë shpet për me folë për oferta, do me thanë. Mirë, të falenderoj që ishe në këtë lidhje, Edison Ndreca, një ndërlojtarët e shpet, bukur, apo jo mundi. Një koment fundit, një fjalli për Ndrecën dhe mbyllim. Edison Ndreca është një nga fashat e kraut më të mirë që kemi në Superligë. Vetëm se duhet futur më tepër në punë. Mirë, jemi jashtë do lloj kohë, limiti, do jemi prapë me Ndrecën, prapë me ty në emisionet tjera. Kjo ishte Sport Magazin për ju, bashkë, miru pafshëm.